Për të folur më shumë rreth kësaj date historike, me mua në studi është një nga themeluësit e partijës demokratike, profesor Nerita Nceka. Më më gjesë, profesor. Më më uh, Nuk e di që farësje dhe në vëmëndjen tuaj kjo datë? Në dhysht, ka dy aspekt. është aspekt i një trishtuar, si që ishte djetëtorit i vitin një 1990, kur duke si kur spondot të asgjë, në një kohë që gjithë Europa Lindore kështë ndryshuar, mori Berlinit kështë rënë, duke shkëpëri janë betesh prapë një këndi harruar, dhe ishte surpriza e një loj prandhere që lindi duke filluar nga universitetin. Fakt, ati ku nuk pritesh, si që gjithmonë, bota studentore, veten e mbyllur në vetën e sajnë, problematikën, e përdiqme, atere vjen një ditë që menton për gjithë, edhe për ndryshimet më dhajnë. Pikrish dhe kjo djetor ishte e, i trishtuar pas, një, pas tërmedit tragik të 26 nëntorit, por besoj që e, janë vetëm, kujt, jo vetëm kujtimi, po edhe problematika e cila duke që gjdo djetor përsëritë dhe nuk gjenë shërimin e saj përfundimitarë. A e kishit menduar se ajo lëvizje studentore do të qonte në kryimin e partijës demokratika, një partijë të re, apo gjithë shka lindi spontanisht? Në dhërë shka qenë spontane, unë isha drejtor në institut të arkeologisë në atë ko, por isha dhe pedagog në universitetin e tiranës, isha shdo dit me studentët dhe s'kisha, ndoshta këtu vindet dhe një piese, e një pjesë e trishtimit që më kujton të migjenin, që është një vënd i ku valojnë flamoj të një melankolie trishtuar, është të poezi e famsh me migjenit, dhe natërshë që ne me ndonim për një ndryshim gradual, si duket, por që duket dhe ishte shumë i gjatë dhe jo kaq i shpejt, kaq i vrullshëm. Edhe kërkesa jonë, kërësori ishte ndryshimi i regjimit, edhe që e krimit një partije politike lindë një qënë fillim me atë që tha Arben Imami, që ishte me të vërdet një revolucion për kohën, dhe në kjovë se kujtojmë atë që në një takim me intelektualet, Berisha i kishtë të thënë Ramizalis që jo jemi për pluralizm, plural, po themi mendimi dhe jo pluralizm politik, pra me gjithmonë që brënda sistemit të bëshë ndryshimi, dhe a i grupë të rishë, që ishte uh, Azem Hajdari që bësë simboli, po edhe një grup uh, intelektualesh uh, do të uh, gramos pashko që përfajson të edhe, themi, uh, anën Ekonomik. ekonomike, atë të ndryshime ndryshimet e melorë që pritesh, në dhe që bënë një revolucion të vërtet. Edhe jo përgjigjën asa që të gjithë nga nga këj grup njësë mëtarë. Uh, Pyët janë fakt që naturisht lindë në këto momente është nga një regjim totalitar, nga frika që egziston të përthën edhe një fjalë kundë regjimit, në një moment shpërthimi uh, të me hershëm dhe krimit të një partije politike. Uh, ti e vratë frikën dhe ju personalisht dhe të tjerët në atë moment? Më thëmë që frika u vratë në dy momente. Në momentin që studentët u përbadoj me policinë, dhe fitur në fund fundit fituan studentët, e ullën qeverinë, diktaturën e ullën taolinë, ajo është transmitimi të akimës të studentëve me Ramiza Link, ja i mundua ta përdori në favor të ti, për të fituar kohën, ishte e, e kunder ta. U të regua që ka një forës e cila parën, pa tanke, mund, mund të apërbaloj diktaturën. Dhe naturisht që uh, ajo që luaj të rronë në kërësor dy mitingje të mdha që u bënë në uh, sheshën studenti. mitingu i parë që ishë mitingu i themelimit partijës demokratike, në fakt, fakt, më kur studentët, jo vëtë student, për ishë një pjesë e mire pedagogëve, ishë të arbenë në demeti një nga një njerëzit më më të qartë të, të mendimit politik të asajkoj, Uh, vetë Arben uh, Imami ishte prap pedagog në institutin e ardhve, kjo lidhje e pedagogve me studentët ishte shumë pozitive në atë rast, edhe mitingu i dytë që ishte miting me i hapur, akoma nuk ishin vetëm uh, se me lusit direkt partijës demokratike, pra ty ju dha fjala një numëri më të madhë intelektual që përfaqësonin Uh, po themi, grupe të mëdha shokirojt e asaj kohë, kishtet persekutuar, kishtet intelektual, po themi, kishtet e njërës thjesht, i thanë atë kjo pritesh nga e të gjithë. A vjen kejsh uh, që sot nuk egziston ma ajo godin, ajo dhomë ku mori... Në aty shte godin e famsh me 15, uh, për kjo ndodh ku do, nuk me ndodhë që ka një qëllim për të shdukur historin, në këtë rastë, Uh, kjëtetit studentit do ndryshojë dhe shma mirë të ndryshojë të mos ruajmë shdo gjëtë vjetër kjo është. Uh, do ishte mirë kjo ashtu si në djetëtorën e kaluar studentet të ruajnë të trashgimi, jo të godinave, po të mendimit të tyre që është një mendimi më i përparuar, sepse fatkisia gjithmonë e shdo kombi është kjeveriset nga 50 dh dhe 60 vjeqarët, një kombi cili të ardhme në 4 dhe 50 vjeqarët. Kjo është një konflikti madhë i cili zgjidhet në përmjet forcës të numërit, po dhe forcës vullnetit politik. Edhe një pyetje të fundit, si e shikoni rrugtimi 29 vjeqartë partijës demokratike? Në kryimi sot? Unë nuk me ndoj që ajo që bëmi ishte për të për vetëm për një parti, do më për një grup njerëzisht, për një elektoratit cili ka arsueta veta për të mështet një parti politike, që nuk janë gjithmonë interesat pas, të ragatu interesat ekonomike, kush do të fusi fmin punë, kush do të marrë një copë to, kush do të marrë një lejën dërtimi, dhe kjo ka dominuar në fakt gjithë sistemi politikë, jo vetë në partijës demokratike. Por mendoj që partijët demokratike sot duhet i kthehet dhjetorit me kuptimin që e ka mbaruar misionin e partë saj, misionin pluralizmet politikë, i krimit një shoqërie jo vetëm politikisht, pluraliste, por ekonomikisht pluraliste, një, e një uh, shteti cili uh, po integrohet në, në Europë, po për pak kope so që do bëhemi do të nisi negociatat, do të andim vetën pjestarë, jo vetëm historikisht dhe nga pikpame kulturale të Europës, po edhe konkretisht nga pikpamja strukturore, duhet kuptojmë që këj mision kanë baruar. Pra duhet njësi mision e një shtetin ndryshe. Një shtetin që me të vërtet futet dhe shkompatibel me Europën në gjitha drejtimet në ratë parë politikisht shkompatibel. Pra me këto struktura politike kemi këto e në struktura anadodaket për, për andorin e dikush me Osmane për nuk mund të shërben një Europe ku të rritë nuk e kanë vëndin e tyre, ku intelektuali është prejashtuar, ku janë kryuar sekte në vënd partive, dhe në qovë se ne nuk reformojmë partin, dhe partia e parë që duhet reformuar, duhet jetë partia demokratike, duhet nuk duhet jetë më partia klienteles, partia biznesit matë që e përdor këtë për të zhjithur problemet mm. e ti, Do të jetë një parti e profesionistëve atyre që futen dhe shofin karierën politike, ashtu si shofin karierën për të bërë mjek, për të bërë njënjerë, për të bërë ekonomistë, dhe që duhet të provojnë me karierë që janë dikushi për të arritë deputet. Historia që bëhen deputet sepse është vajza këti, apo është djali këti, apo është kru shku ati tjetëri, apo sepse duhet, duhet kemi pa një student që të përfajsoj studentet, dhe duhet kemi një mjelëse që të, të përfajsoj si. mjelëset, besoj kjo është një histori e mbaruar, dhe duhet kuptoj që duke pasur një lider që në pamje, në mënyrën e të fordrit, në mënyrën e së programit, është modern, krasim me pjesën tjetër, të establishmentit politikë është primitiv në Shqipëri, pavarësish nga mënyra si vishen, nga mënyra si flasin, Ky njeri, që sot është lullba shqaponesë nesër mund të jetë dhe dikush tjetër, do të kuptoj që misionit ti është për një politikë të re, për një partit të re politike. Falemderit, profesor. Falemderit dhe ju profesor.